Pas një pushimi disa ditor, Vllaznia U19 është rikthyer sërish përgatitjeve europiane. Ashtu siç është bërë ditur edhe më parë ku çmbyllën të drejtuar, Aluan Zmiani dhe Gjon Kola do të luajnë për të dytin vit rrallëzi në kompeticionin e rëndësishëm të Ligës së Kampionëve të Europës për të rinj. Seanca e paraditës së të mërkurës ishte veçantë për këtë skuadër, pasi në mjediset e stadiumit të Reshit Rusi u shfaq administratori i ri i Vllaznisë Suad Lici, i cili në ditën e dytë të punës ka preferuar të inspektojë nga afër U19-ën, siç e quajti edhe në prononcimin e dhënë për TV1 Channel, është fidanishtja e futbollit shkodran. Fidanishtja e Vllaznisë ka prodhuar shumë dhe mendoj që fokusin duhet ta kenë këta tek këta lojtarë të janë kënaqëria mund të thamë shkodrës për vetë rezultatet që kanë arritur në vite. Më pëlqen shumë puna që i bëhet këtu, mentaliteti fitues që kanë këta djemë edhe këtë mentalitet do ta kthejmë edhe tek ekipi i parë. Kjo është e rëndësishme. Ne mendojmë që të bëjmë një paraqitje sa më të mirë. Kemë diskutuar me profesor Luanin 2-3 gjëra, në mundshëm i ofru disa kushte, i kam vetë parasysh sepse ne kemi qenë vetë sportista dhe kemi qef me një rol të sportista me shumë me bëj diçka të mirë. Por mëna kur nis financiare që ne kemi mundësi minimum këta sportista. Lidhur me ecurinë e përgatitjeve të skuadrës foli dhe trajneri Luan Zmiani. Tu pas parasysh që kena pjesëmarrje në Champions League, në nevojitet mi marrë gjanët avash avash, seanca parë ka kënë ditën në hane, kurse sot është seanca dytë, por në ngrollë pjesëmarrje administratorit, ish kolegot të Suad Licit që i dha dhe mbështetje skuadrës, sepse skuadra ka nevoj për mbështetje sot, për ato gjana që janë në gjuhën e futbolit elementare, një fasë prejtore në mërëna mundësive gjithmonë, që është prej edhe vetë e Suadi, mërëna ansë financiare që mund të ketë klubi, në qovë se do tjetë një mështetje nga ana e trajtimit u shimur. Kjo është diçka që ne në hëngro, edhe në bënd që me punu ma tepër, për me pasë sa ma përfajtësim, sa ma dinjitos, pse jo dhe me kërku këtë rol me kalu e lejtor. Inspektimi në fjallë, por dhe premtimet e dhona për mbështetje nga anë administratorit Lici, janë një sinjal pozitiv që japin garanci për një të ardhme edhe më cilësore të këti sektorit të futbolit shkodran.